Ekrem Osmani nga fshati Babush I Lipjanit u dënua me 250 euro gjob dhe 3 muaj burgim me kusht që për një vit të mos kryej vepër tjetër penale. Me që kishte rikyçur energjinë elektrike në njësorin e ti pas shkyqjes nga keci. Të mërkurën në gjykatën themelore, Dega në Lipjan, umbaj seanca gjyqësore ndaj të pandehurit Osmani për veprën penale lidhje e pa autorizuar në shërbime. Prokuroria themelore në Prishtinë ka ngritur akt akuzë kundër Ekrem Osmanit në muajin shtator të vitit 2013, pasi që I pandehuri nga data 18 deri me 20 shkurt të vitit 2013 ka shfrytzuar në mënyrë të kundërligjshme energjinë elektrike në njësorin elektrik. Punëtorët të autorizuar të kecit, ashtu që pa lejen ose autorizimin e kecit, ka bërë rikyçje në rrymës, edhe pse më parë ka qenë shkyqur nga rrjeti elektrik, për shkak të mospagesës së borxhit. I pandehuri Ekrem Osmani e pranoi fajsin duke u arsyetuar se fëmijët I ka të vegjël dhe situatën ekonomike jo të mirë. Gjendja ekonomike jo e mirë, e fundjes.